Ky është ditari orës 9 dhe pas pak do të ndiqni. Pas tërmeteve të forta që lëkundën vendin me 10 goditje sismike, tashmë ka nisur verifikimet për vlerësimin e dëmeve. Qeveria njofton për 500 ndërtesa të dëmtuara, pas tërmetit vërshuan rreshtet që largohen sot pasdite. Zbardhet skema e propozuar nga qeveria për sigurimin e detyruar të shtëpive, sapo të merret leja e ndërtimit, kompania duhet të sigurojë edhe policën e sigurimit për një periudhë 10 vjeçare. Aleatët e djathtë drejt institucionalizimit të një platforme me 7 pika për kryesuesen e koalicionit Partinë Demokratike, krijimi i Senatit të opozitës me pjesëmarrës figura aktive në politik, por dhe ato të larguara një ndër propozimet e tyre. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, por i takohemi edhe sot në këtë transmetim të drejt për drejt me Ditari në orës 9. Në hapësirën në vijim do të keni mundësi të merrni të tjera informacione nga politika dhe aktualiteti në vend si këto. How dare you? You have stolen my dreams and my childhood. Më keni vjedhur ëndrat me këto fjalë të fuqishme. Aktivistja suedeze për klimën Greta Thunberg ju drejtua liderëve botëror në samitin për klimën. Ndërkohë udhëhecit botëror janë mbledhur në New York për asamblenë e përgjithshme të OKB-s, ku i pranishëm do të jetë edhe kryeministri Rama. Lionel Messi është lojtari më i mirë i vitit sipas FIFA. Sylli Argentina sfitoi trofeun prestigjioz që tashmë është ndarë nga topi i artë. Messi mposhti konkurrencën e mbrojtësit Van Dijk dhe Cristiano Ronaldos. Jurgen Klopp u shpall trajneri më i mirë i sezonit që lan pas, ndërkohë Alisson, Marcelo Ramos, De Ligt, Van Dijk, De Jong, Hazard, Modric, Mbappe, Ronaldo dhe Messi ishin formacioni më i mirë i këtij viti. Të nderuar shikues, me aktualitetin politik të orëve të fundit e nisim këtë hapësirë të parë informative për sot. Partitë aleate i kanë propozuar kryeopozitarit Lulzim Basha një platformë me 7 pika e cila ka për qëllim institucionalizimin e vendimarrjes së opozitës. Pjesë e kësaj platforme është edhe krijimi i Senatit opozitar që përfshin figura politike dhe intelektuale brenda dhe jashtë vendit. Aleatët e Partisë Demokratike i kanë propozuar kreut të opozitës një platformë me 7 pika, e cila ka për qëllim institucionalizimin e raportit mes të mëdhenjve dhe të vegjëlve brenda opozitës, por edhe qëndrimin e përbashkët politik. Pjesë e kësaj platforme është edhe krijimi i Senatit të opozitës, që përfshin figura qeverisëse dhe politike, sikurse dhe figura të shquara dhe intelektual brenda dhe jashtë vendit. Platforma synon edhe ngritjen e Këshillit të Deputetëve, ish-ministrave në të gjitha legjislaturat dhe kryetarëve të bashkive, që duket si një derë që hapet për emrat e njohur të së djathtës që janë larguar në mëri me leadershipin. Këshilli i ish-deputetëve, ish-ministrave në të gjitha legjislaturat dhe kryetarëve të bashkive, grup që do të ndjek gjithë praktikat ligjore që dalin nga grupet e punës, analizojnë punën e qeverisë, bashkëpunojnë me strukturat për të ndërtuar trupën konkurruese për pushtetin lokal dhe qendror. Platforma propozon edhe një grup pune për marrëdhëniet me ndërkombëtarët, tek të cilët opozita jo vetëm të denoncojë veprimtarinë e mazhorancës dhe kryeministrit, por edhe t'i afrojë ata si pjesë të zgjidhjes së krizës politike në vend. Dialogu për zgjidhjen e krizës së rëndë politike me prezencën ndërkombëtarëve, me prioritet zgjedhjet e lira të ndershme si rruga për daljen nga kriza. Aleatët nuk mjaftohen me takime informale, por kërkojnë që ato të jenë periodike, të paktën një herë në 2 javë. Mbledhja është e detyrueshme të mblidhet me kërkesën e çdo njërit nga kryetarët e opozitës. Paralelisht me aleatët, edhe Partia Demokratike po punon mbi një platformë të saj që synon zgjidhjen e krizës politike në vend. Ndër shtyllat kryesore pritet të jenë reforma zgjedhore dhe paketa antimafia. Ndërkohë nesër organizohet tryeza e OSBE-s për reformën zgjedhore. Partia Demokratike nuk ka ende një qendrim publik zyrtar nëse do të jetë e pranishme, ndërkohë që Lulzim Basha pritet të ketë edhe një takim me aleatët.
Kur ftesat e shpërndara, Lulzim Basha tha se thirrja e kryeministrit për të ulur në negociata nuk mjafton. Kriza nuk zgjidhet me tryezën e radhës, si shpreh Basha, ndërkohë demokratëve nuk ju mjaftoi as gatishmëria e Damian Gjiknurit për dorëheqje nga bashkëkryesimi i Komisionit për Reformën Zgjedhore, në mënyrë që opozita të bëhej pjesë e saj. Gjiknuri duhet të jetë në burg, thënë demokratët. Reforma zgjedhore dhe mbajtja e zgjedhjeve të lira vetëm me një kuadër të ri ligjor duket të jetë një ndër kushtet e forta për negociatat e antarësimit në BE, ndërsa vjon të mbetet një apel i qartë edhe nga Shtetet e Bashkuara. Çelja e negociatave të antarësimit me Shqipërinë është një çështje kyçe edhe për Bashkimin Evropian. Deklarata vjen nga përfaqësuesja e lartë për politikë të jashtme Mogherini, e cila zhvilloi një darkë pune me liderët e Ballkanit Perëndimor. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për politikë të jashtme Federica Mogherini zhvilloi një darkë pune me liderët e Ballkanit Perëndimor në sajt Asamblesë së Përgjithshme të 74 të Kombeve të Bashkuara në New York. Shqipëria në këtë takim u përfaqësua nga ministri i jashtëm në detyrë Gent Cakaj. Gjatë darkës së punës, Mogherini dhe liderët e Ballkanit Perëndimor vlerësuan progresin e rajonit drejt integrimit në BE. Ata shprehën mbështetje për çeljen e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, duke nënvizuar se ky vendim është thelbësor jo vetëm për të dyja vendet, por edhe për të gjithë rajonin dhe Bashkimin Evropian. Ndër të tjera, ata mbështeten vazhdimin e dialogut Kosovë-Serbi dhe arritjen e një marrëveshjeje ligjërisht të detyrueshme për normalizimin e plotë të marrëdhënieve. Gjithashtu, liderët e Mogherini shprehen solidaritet për Shqipërinë për shkak të tërmeteve që goditën vendin tonë. Ndërkohë, ne në studion e Ditarit, mëngjesin e sotëm jemi rikthyer me kreun e lëvizjes për zhvillim kombëtar, zotin Dashamir Sheu. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Sot e Sheu kemi dëgjuar një platformë të cilën si Opozitë e Bashkuar u prezentuat shqiptarëve, tashmë ka lindur nevoja për një platformë sekondare, e cila me sa duket duhet rregullojë marrëdhëniet mes jush. Pse lindi nevoja për të? Nëse kjo e dyta, s'është platformë, kjo si thosh është një mënyrë për të rregulluar marrëdhëniet tona të brendshme, një mënyrë për të zgjeru edhe bazën opozitare, për përfshirë të gjithë faktorët që kanë luajtur një rol në këto 20 e sa vjetë pluralizmit të Shqipërisë dhe që kanë qenë kraun e sotëm po e quajmë opozitar, dhe me thënë të rivlerësojmë çdo gjë që është rivlerësueshme për të rindërtuar një politikë të re. Kjo është mënyra, kjo dhe me thënë, kjo është i lloj dokumenti politik, nuk mund të themi platforma është ajo tjetra, me cilën i drejtohemi shqiptarëve, i drejtohemi dhe ndërkombëtarëve, dhe nëpërmjet të cilës mendojmë që është shtrati me cilin mund negociohet, mund të mërrihet marrëveshje politike, është mënyra e vetme për të shkuar në zgjedhje të lira dhe të ndershme. A mund ta quajmë këtë një kornizë ndoshta për të korrigjuar pozicionin dhe sjelljen e Partisë Demokratike, e cila në një moment u duk se e mori të gjithë peshën e aksionit opozitar? Tash unë uroj që ta marrin të gjithë Partia Demokratike dhe ishte gjë shumë e mirë. Nuk është ky halli jo, që të bëjmë më të vogël Partinë Demokratike. Ndoshta për të parazvlerësuar aksionin me salatëve. Absolutisht do ta marr. Historia ka bërë vetëm Partia Demokratike është forca më e madhe. Kjo është një histori e mbyllur paktën edhe për këto 4-5 vjet, besoj. Kështu që ne duam ta rivlerësojmë Partinë Demokratike, të marrim me gjithmonë udhëheqjen e gjithë kampit opozitar nga kjo pikpamje. Qofse aty thuhet fjala vjeç që do të thorresim një senat për gjithë ato që kanë vlerë. Sigurisht që senati, kush e bën senati? 95% janë gjithë ish njerëzit e Partisë Demokratike. Dhe me thënë, nga kjo pikpamje, kush do të japi këtë lloj interpretimi? Këtu keni propozuar edhe figurat intelektuale të larguarit, dorëhequrit? Edhe ato që s'kanë qenë ndonjëherë brenda Partisë Demokratike, brenda kampit opozitar, brenda djathës tradicionale. Unë gjykoj që në luftën e përditshme tani për të ringrit demokracinë, për të bllokuar zotin Rama për të shkuar deri në fund asajt. Idesë vetë të diktaturës re, dhe me thënë, vlenë më shumë njerëz cilët janë sot në pjacën politike, me shumë zotësi, me shumë dignitet, ku e diun, për shembull, nuk mund të themi ne që profesor Fuga ka qenë një opozitar. Ja, profesor Fuga ka qenë gjithnjë profesor Fuga, një intelektual, përse më i pavar. Ama sot, ajo që thot për diri shërben
Kur i shërben? I shërben progresit Shqipërisë, i shërben kampit opozitari, i shërben izolimit të politikës rilindjes, e gjithë kjo dhe me thënë ka vlerë sot. Kjo ndoshta është edhe një kërkesë kriter që edhe populli ka drejtuar opozitës për afrimin e figurave intelektuale, jo vetëm politike. Pikërisht pra, se tash nuk është puna se kjo është një listë që ne marrim dirëm nga dollapi ato skeletet e vjetra, që ka prej atyre që s'kan më vlerë politike, ka prej atyre që s'kan pas dhe në atë kohë vlerë politike. Po historia ka jeri veç ka i gjaket gjithë. Problemi është ne na duhen sot luftëtarët që janë sot, edhe sot janë, ka ndalë levë, ka me 10 gazetarë të ri, këtu sot analistë të cilët për ditë, si të thush, i hegen nga një tull të vogël, këti regjimi që bështyp Shqipërinë. Në i farë mënyrë, të gjithë këto duhen mobilizuar. Kjo është një nga idetë e platformës, quheni platformë, quheni... Kur jemi tek tullat e këtij regjimi, sepse kështu ja vut emrin ju, duket sikur opozita në këtë moment është përqendruar tek platformat e saj të brendshme, tek ato që do të prezantojnë para njerëzit dhe është e heshtur me aksionin e saj. Pritëm protesta në rikthim shtator dhe për të tilla u fol. Ka një heshtje deri në vendimin e 18 tetorit? Sigurisht. Jo, i heshtje, po le ta quajmë kush kupton nga këto. Po një lloj detante politike ta quajmë. E cila nuk e prish fare atë raportin historike që kemi, raportin edhe aktual përditshëm me Rama dhe me rilindjen, por mos e njëherë dhe më në shfrytzuar pozicione opozitar për të justifikuar para shqiptarëve. Ne duam të hynë në Europës në lejnë këto demonstrata, ja ku i keni. Vëndin të qetë, pa demonstrata, pa kjo është një kundërpërgjigje për akuzat që kanë bërë ndër muaj, sidomos së fundmi. Edhe kjo është një nga ato përgjigjet. Është një logjik normale që na vjen, si të thush, nga të qëndit tonë perëndimor. Që më perëndimor se qëndra e djathtë këto nuk ka. Këto që janë sot e higjen për rilindasi, po t'i gërmosh para 25 vjetë ishe Partia Komuniste Shqiptare. Komplet. Ndërsa e djatha shqiptare është ajo që doli PD-ja me flamorin ta bëjmë Shqipërinë si Europë. Në aleati strategjik, si thosh, i thellë, i pandryshueshëm, i palëvizshëm, i perëndimit dhe i Shteteve të Bashkuara në Shqipëri, ka realitete tjera politike, është qendra e djathtë. Edhe besoj që edhe tuajt e ditë. Që nga kjo pikpamje, ne këtë esencë europiane, e kemi nxjerrë shesh, e kemi thënë, përpara se sherrave tona këtu të drejtës për të luftuar deri në fund, ne kemi vu një interes i cili është europian. Kemi kohë sa dush për të filluar demonstratat. Po bëjmë, si thosh, në një farë mënyrë, një lloj paqe të përkohshme. Pse? Sepse kemi dëshiruar gjithë jetën për të qenë në Europë. Dhe u bë vite që ky që është sot që qeveris Shqipërinë, e shtyn Shqipërinë drejt Rusisë, drejt Turqisë, drejt Kinës. Dhe ju zgjodhet të përgjigjeni kështu këtyre akuzave, duke ruajtur një lloj qetësie, le ta themi. Qetësemi këtë punë, ko për demonstrata, ka sa dush, kush është ka që edhshëm për demonstratat, jeni sigurt që punë javësh është. Për tek se strategjia për ta shfaqsuar opozitën nga këto akuzat vazhdueshme që kanë penguar rrugën e integrimit të vendit, si besoni ju se do të jetë përgjigjja 18 tetor? Tash unë uroj që të jetë një përgjigje pozitive për Shqipërinë. Edhe me Kosovën e këtij që kemi në krye. Këtë kam thënë jo sot, por më vite. Pse? Po të ishim në Europë, ky regjim që është instaluar në Tiranë nuk mund të bënte këto grabitje. Këto vjedhje. Imagjinoni sigurisht Shqipëria ishte të hap negociata 4-5 vjet përpara. Këtu do ishin inspektorët financiarë të Europës, nuk mund të bënte PPP ky, që ta grabisin këtë barbare Shqipërinë. Këtu të jemi tek monitorimi më i rreptë. Sigurisht, do ishim brenda Europës, do vëzhgoheshim si europianë, si gjysë europianës. Po të ishin në Europë në një farë mënyrë, nuk mund ta mbillshin me drogë Shqipërinë të si që mbollëm. Pse? Po do i bide Europa këtu, ja 10 policë nga ato të vetë, për ta parë se ç'po ndodh. Kështu që ai që s'ka dash që të jemi në Europë është Edi Rama, banda e rilindjes, sepse nëpërmjet kësaj mënyre kanë vjedhë dhe kanë grabit, kanë dhënë shqiptarët si kanë dash. Kështu që ne urojmë që me datë 28 Shqipëria ta ketë një këmbë. Sa do të vockëllë, se nga këtu deri kur të vi. Konform ku jemi sot, a e meritojmë një sinjal inkurajues? Po që për të meritu, inkurajues po. Ose po që për të meritu, këtu në sjelljen qeveritare s'ka asgjë europiane. Kjo është një band që mund të ishte instaluar fare mirë në Nicaragua, në Costa Rica, në Kongo, në Sierra Leone, fare mirë mund të jetonte ky grup i rilindjes. Por ne duam Europën edhe me çmimin për duru këto, edhe për çka kohë. Kështu që urojmë që të hapen. Tani vim nga analiza normale. Me sa duket, pa kushte nuk do hapen.
Pra flitet për kushtet të reja. Për kushtet të reja. Unë uroj që na hapshin pa kushtet atash. Uroj që të na vënë prapë në linjë me Maqedoninë, se në qoftë se do na shkëpusin, do të ketë, si më thënë ato, një marrë tjetër. Ne të ndryshëm do të jetë një hall i madh për Shqipërinë. Për Shqipërinë që të vinë mbrapa, jo për Shqipërinë e Edi Ramës. Ky ka hik në një farë mënyrë. Por që do duhet një luftë e madhe për ta ngritur imazhin e Shqipërisë. Edhe prandaj kushtet i duhen të huajve për ta detyruar qeverinë shqiptare që të marrë disa masa sepse e ka shkel me këmbë këtë punë. Ne shqiptarëve do na duhet që ndoshta nëpërmjet kushteve disa gjëra të cilët prej vitesh e vitesh këtu nuk janë rregulluar, mundet që të risistemohen nën presionin evropian. Edhe unë për vete kam propozuar atyre kolegëve të mi opozitarë, do t'i përmend edhe sot, që përtej dëshirës që kemi ne për kushtet tona, platformën tonë, ato 9 kushtet që vuri Bundestagu Gjerman janë një shtrat ideal për të negociuar më mirë se ato nuk do t'i shkronin më. Ato 9 kushte duket sikur përkojnë në një farë forme edhe me kërkesat e opozitës. Flitet për legitimitetin e 30 qershorit dhe sistemin e drejtësisë. Pikërisht për këtë punë po them. Se opozita nuk është se ka kërkuar gjëra në ajër. Ka kërkuar gjëra të cilët kanë mbaruar nga kriza e mbrojtshme. Edhe për zgjidh krizën e mbrojtshme. Atëherë çfarë kanë thënë gjermanët? Gjermanët kanë thënë që a është legjitim 30 qershori apo jo? Se kjo ka qenë teza e madhe politike e këtyre 3 muajve të fundit. 1. A do i hetoni ato që votën 17 korrikun kur që ajo para 2 vjetëve zgjedhje tjera, po për herë parë ndërkombëtarët kërkojnë që i hetoni dhe dënoni. Pra, ndoshta në mënyrë indirekte legjitimohen kërkesat e opozitës sot jashtë parlamentare. Zoti Sheh, ka një parafrim tjetër të palëve, një tratativ të paktën nga OSBE në tryezën e nesërme. A do të uleni për reformën zgjedhore? Do ta gjykojmë sot. Do vendosim. Vendimi merret sot. Në ora 2 kemi një mbledhje aleatët me zotin Bashë, edhe do të merret një vendim. Po ta thash. Ne, sigur kjo ja opozitës ja prus qelli në një farë mënyrë vendimin e Bundestagut Gjermanisë. Vendit më të madh të Europës, lokomotivës së Europës dhe të parlamentit gjerman. Pse them parlament? Parlamenti gjerman ka shumë forcë. Në një farë mënyrë të gjithë këto vektorë kanë dhënë një rezultat. Rezultati është kjo. Që Edi Rama me gjithë grupin e vet politik. S'po i them banda, se në raport me ndërkombëtarët duhet të jemi kursyer, po të flitshim për tezat shqiptarët, do t'i veja emrin e vërtet. Edi Rama me gjithë grupin e vet politik përfaqëson një grup të rrezikshëm. Po ne shqiptarëve duam të japim dorë, duam ta kenë një këmbë në Europë. Mirë, po ky person, ky grup do kontrollu, do majt në vëzhgim dhe do majt në vëzhgim në të ardhmen, se kështu kohë duan këto. Por që Edi Rama është i lumtur mjaftoi që t'i japi një sinjal që do futem me gjithë kushtet. Pse? Thot do t'i gënjejmë dhe gjermanët, do i plotsojmë kushtet. Mirë, po këtë radhë kushtet janë vënë pik me pik. Janë vënë temat të cilat i ka kërkuar opozita prej kohës, të cilat janë luftë kundër korrupsionit, çdo më thënë korrupsioni. Edi Rama me gjithë bandën e vet. Do t'i drejtohen portave të gjyqit, drejtohen, siç ndodhi pjesërisht edhe atë ish ministri e mbrojtshëm. Luftë krimit organizuar. Kush është krimi organizuar? Bandat që shkon kontrollon zgjedhjet në 2017. Ato të cilët i kemi denoncuar me emra. Kërkesa që fokusohen kryesisht tek sistemi i drejtësisë dhe reformimi i asaj që ne presim. Po, dakor, u bën 2. 3. Për herë të parë që të shkojnë, të hetohen, të gjykohen dhe të dënohen ato që vëllën zgjedhjet. S'kan thënë herë të huajt. Nuk e kanë pranuar ident që vjedhin zgjedhjet. Bile s'kan thënë këtu zgjedhjet është bërë një hap parë. Kaj. E 4, kjo gjë... Në raportin e fundit ose vjotir. Dakor, pra, kjo është hera e parë që perëndimorët janë shkundur, po lëvizin në drejtimin e dur, dhe për këtë ka i rol të madh opozita. Dhe ndoshta prandaj vjen edhe një tryezë. E di që vendimi duhet jetë në sinkron dhe unanim. Tryeza është për zgjedhje. Duhet të uleni në këto karrige që ka propozuar OSBE. Ne për OSBE-n, sidomos mas raportit fundit, OSBE-ja ka fituar në sytë opozitarëve një kohë të re politike dhe sigurisht do mundohemi të respektojmë OSBE. Po thash vendimin do marrim në mënyrë kolegiale dhe do merret para tryezës. Për ju si zoti Sheh? Po për gjithë, nuk është puna se po t'ishe si zoti Sheh, kisha bërë unë një platforma Sheh, ne kemi bërë këtë punë përbashkët. Edhe divergjencat tona sheshohen pikërisht me këtë platformën e re dhe del një përbashkët për gjithë. Ne duhem ta konsiderojmë ligjin zgjedhor, ndryshimet e ligjit zgjedhor, si një temë shumë të rëndësishme politike. Dhe opozita ka futur si një nga pikat e veta në ato 7 pikë. Absolutisht është shumë e rëndësishme. Por ne nuk na pëlqen
Teza e re që ka hedhur zoti Rama bëri një ftesë, bëri me emra, duke pretenduar që e gjithë kriza shqiptare dhe gjithë ndryshimi, zgjidhja e krizës qëndron thjesht në ndryshimin e sistemit zgjedhor. Domethënë ky nxorri nga kapelja katërrall sistemin zgjedhor kjo. Është e vërtetë që sistemi zgjedhor ka një rëndësi të madhe për Shqipërinë e politikën. Ne jemi plotësisht të gatshëm të angazhohemi seriozisht me propozimet tona në këtë fushë, e dim peshën e saj, por ne gjykojmë që sistemi nuk duhet nxjerrë nga konteksti politik i momentit, nga kriza e momentit. Ne gjykojmë që sistemi vetë plazmohet dhe formohet nëpërmjet zgjidhjes të krizës së përgjithshme dhe sistemi bëhet. Angazhimin mund ta shprehni edhe në këtë tryezë. Unë ju falenderoj që ishit këtë mëngjes. Faleminderit edhe juve, nuk e di sa e thithëm nga çështjen e fundit, por unë gjykoj edhe një herë përsëris. Jemi të gatshëm të angazhohemi, por nuk mund të bëjmë çelësin e vetëm të zgjidhjes të krizës thjesht sistemi zgjedhor. Jashtë i kontekstit politik do ishte abuziv. Faleminderit që ishit sot. Faleminderit. Ndërkohë, qindra banesa kanë pësuar plasaritje dhe kjo për shkak të tërmetit të fortë që ra ditën e shtunë duke provokuar frikë mes banorëve në Durrës dhe Tiranë. Por a do të thonë plasaritjet apo çarjet në mure se banesa është e pasigurt? Elona Gjylmi bisedoi me zëvendës dekanin e inxhinierisë së ndërtimit Agim Seranaj dhe arkitektin Tedi Gogu. E ndjekim. Për vitesh në Tiranë dhe Durrës, dy qytetet më të prekura nga tërmetet e fundjavës ndërtojnë pallate të reja. Pranë godinave të vjetra të banimit, shpesh hasen kantiere ndërtimi. Por cilat janë më të sigurta? Masivizimi i ndërtimeve të reja në kryeqytet apo në gjithë Shqipërinë pas viteve 90 u shoqërua paralelisht gjatë këtyre viteve dhe me idenë se këto ndërtime nuk janë dhaj cilësore në krahasim me ato të kohës komunizmit. Por tërmetet e fundjavës, a i rrëzohen këtë mit? Pa diskutim që më të cënueshme janë objektet e vjetra, pasi si çdo gjë tjetër do kaloj ciklin e vet. Në Shqipëri të paktën këto 25 vite është punuar me cilësinë maksimale. Mund të kem probleme të tipit kursejmë të boja, kursejmë të mermeri, kursejmë të gjërat që janë në duke që dhe ato kushtojnë shumë, por përsa i takon konstruksionit të objekteve, absolutisht asnjë ndërtues dhe asnjë inxhinier, supervizor, kolaudator nuk ka pranuar kompromise. Themi që gjithçka që është bërë nëpërmjet profesionistëve është bërë ashtu siç duhet. Nëse ka ndërtime që nuk janë bërë pastaj sipas sugjerimeve apo projektimeve të duhura, do të thotë që për ato s'kemi sigurinë e mjaftueshme. Normativat e projektimit të cilat arkitektët, inxhinierët dhe ndërtuesit janë referuar kanë qenë ato europiane kryesisht, sipas legjislacionit vendas të përditësuar për herë të fundit në 89-ën. Ndërtesat duhet përballojnë tërmete deri në 7 ball. Ai së shtunës e kaloi atë. Qoftë edhe me iniciativa individuale, ne projektuesit i jemi afruar ndonjëherë plotësisht kënaqjes së standardeve europiane. Duke rritur me rreth 30-40% sigurinë në bazë të asaj që përcakton legjislacioni. Shkalla Ritter mat energjinë e prodhuar nga tërmeti në epiqendër, ndërsa ball mat intensitetin e saj mbi bazën e efekteve që prodhon. Tërmeti së shtunës ishte 5.8 gradë Richter, por shumë më tepër në ball. Me zëvendës dekanin e Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit analizuan disa prej ndërtesave në kryeqytet, që prej tërmetit kanë pësuar dëme. Por a do të thotë një fugë sismike, plasaritje apo krisje në mur, se ndërtesa është e pabanueshme. Parë nëse ajo është strukturë ku ky mur është mbajtës apo është thjesht ndarës ambientesh. Nëse është ndarës ambientesh, edhe sikur të hiqet fare, ai mur nuk rrezikon objektin. Godina e Fakultetit të Inxhinierisë e ndërtuar në 1985 ka pësuar dëme nga tërmeti. Pjesa tjetër e saj, e 2005-s, projektuar mbi normativa të tjera, rezultoi më rezistente. Durrësi është rajoni më i prekur nga tërmeti së shtunës. Qindra banesa u dëmtuan, ndërsa pritet tashmë edhe inventarizimi i dëmeve. Jul Kasapi ishte në spital dhe sjell histori njerëzore që do të ndiqni tani. Si një ndër qytetet më të prekura nga tërmeti, në Durrës numërohen 353 banesa apartamente të dëmtuara. Nëse për shumicën e tyre ka dëme minimale, ka dhe shtëpi të cilat janë shkatëruar plotësisht. Porto Romano në qytetin e Durrësit është një nga zonat më të prekura nga lëkundjet sismike të së shtunës.
Pothuajse në të gjithë lagjen vëren dëmtimet shumta si në këtë mur rrethues, ndërkohë që pas krave tanë është kjo godinë e cila ka pësuar dhe dëmtimet më të shumta. Ndonse në një zonë mjaft të rrezikshme për shkak të terrenit argjinor, familja e Zef Balës nuk ka ku të jetojë veç kësaj shtëpie, e cila tashmë është e pabanueshme. Pamjet tregojnë edhe vetë se si janë, shumë e të mërshme është, shumë gjendje katastrofike. Po ishte shtëpi ishim, kishim të mërë kishim. Për momentin shteti ka ardhur, na ka strehuar tek adoleshenca, po her pas here vim këtu se kena frikë se mos po na vjedhin këto plaç ka këto sa si na kanë ngelur. A keni një apel për shtetin? Po shteti thom sa më shpejt me na gjeti hyrja, me na strehue, se jena shumë në gazep. Terë nata s'qel drita, jemi shumë gjendje të rënda. Kjo është ajo çfarë ka mbetur nga banesa trekatëshe e familje Zefi, ndërkohë që një pjesë e shtëpisë është rënuar thuajse totalisht. Kjo derë shërbente për një dhomë më parë, ndërkohë që tashmë shihni se çfarë ka ndodhur. Sipas familjarëve, shtëpia është e legalizuar ndaj dhe ata nuk mund të aplikojnë për banesë sociale. Dëme janë shënuar edhe në kombinat të Tiranës nga tërmeti 21 shtatorit. Puna për riparimin e tyre tashmë ka nisur. Specialistët apelojnë për qetësi, por banorët thonë se shtëpitë e tyre tashmë janë të pabanueshme. Pasojat e tërmetit të 21 shtatorit i vuajnë edhe sot banorët e kombinatit. Në gjova një ushtim, një zhurmë të mërshme, se ranë të gjithë parapetat ka ditë 5, ranë sipër ke balkoni, cop, pis një plur, një u thyn me pjata e me qatë aty ke bufeja, cop. Por tashmë të tjera pyetje kërkojnë përgjigje. Qa e thonë gazetarët, qa e thonë deputetët ashtu, kërkojmë specialist, inxhinier ndërtimi, apo specialist sismolog, të cilët përcaktojnë që këto apartamente, të cilët janë dëmtuar, më vjen është hera tretë që janë dëmtuar nga tërmeti, janë të banueshme apo jo. Që ne të mos flejmë me vdekjen, kaq, asgjë tjetër. Duket që nevojitet një mirë koordinim mes të gjitha instancave shtetërore. Më rrënjësisht kjo problem. Unë nuk jam specialist si thua i ndërtuesi këtyre, sidoqoftë këtu duhet të jenë prezent persona të cilët e kanë mbi shtëpinë 100 vjet. E ka qoftë ai që ka projektuar, qoftë edhe inxhinier zbatues. Pra ata janë gjendje nëpërmjet projektet të tyre, se unë nuk e di se çfarë prerje gjatësore, tërthore, sa është markë betoni, sa është markë tullës, ose sa është marka që është përdorur për brezat dhe për këto. Disa nxitojnë t'i riparojnë shpejt banesat. Të tjerë kanë zgjedhur rrugën e largimit. Sismologët kanë parashikuar tërmete të tjera, ndaj specialistët apelojnë për qetësi. Kur ky rezistoi një tërmeti 5.8 ball, atëherë do t'i rezistoj patjetër dhe tërmeteve tjera. Kjo nuk përjashton mundësinë që ne të kujdesemi. Pra ta largojmë mendjen nga kjo. Po dhe paniku nuk ka pse të jetë, siç ishte rasti i mbrëmshëm që ishte një panik, nuk e di artificial. Shikojmë që kjo ka ndodhur një gjë, mundje të jetë që edhe nga tërmetet e vogla mundet të ketë marrë një goditje plasëritje muri, prandaj duhet të qëndrojmë sa më në qendër të asaj dhe sa më afër pjesëve jo të tavolinës ose të afër kasave të dyerve. Ekspertët kanë nisur të riparojnë dëmet, ndonse vështirësia është e lartë. Filluam të vendosim këto shiritat që shikoni këtu në mënyrë që të tregojmë njerëzve që ndal se këtu përbën rrezik për kalimin tonë. Trauma e të prekurve vazhdon dhe ata presin një përgjigje. Kur do vinë? Për i muaj, thashun do vinë. A im tha mu mund vinë dhe për 3 muaj. Qa di them mua dyre? Një shtëpi e goditur nga tërmeti do të klasifikohet e pabanueshme dhe do të rindërtohet nëse çatia ka rënë, ka çarje të mureve, shkëputje të trarve dhe dëmtimeve të tjera. A2 News ishte në teren dhe në një nga ekipet e Institutit të Ndërtimit në Vorë. Si kaluat?
A dy CNN ka ndjekur nga afër konstatimet që janë duke bërë në shtëpitë e dëmtuara nga tërmeti së shtunës Komisioni i Institutit të Ndërtimit në fshatin Kuç në Vor. Në 3-4 orë shtëpia. Të mrena shifë gjithë. Komisioni i Institutit të Ndërtimit ka mbërritur edhe në familjen e Durimit Drizit, po në fshatin Kuç për të parë se cilat kanë qenë dëmet që ka shkaktuar tërmeti së shtunës. Rrugë pa gjë nuk kam ku më shku. Zoti i madh, vetëm Zotit kam kërkuar. Së pri bashkisë asnjë gjë. Mos u shqetëso, shtëpia do bëhet e re, do rregullohet, ne prandaj jemi këtu sot. Për të parë, Zoti parë, fotografuam, bëm matjet, mos u shqetëso fare. Këtë çatia të mërshme kjo. Ç'të bësh? Një tmerri i papan, nuk kishe pa një herë këtë lloj tmerri. A patët lëndime fizike? Lëndime fizike, falë Zotit, s'patëm shqyqyr Zotit. Ato dyrë të shtisë kanë provë i çadër i gjonë. Më fjalë jemi më qellë të hapur. Kam dhe fëmin 10 vjeç. Kam rrit jashtë, ka 2 net jam jashtë. Është një shtëpi totalisht e rënuar, e amortizuar, çatia është e rënë, trarët, kolonat, çdo gjë ka kryer punën e saj. Ne kemi klasifikuar në një godinë të re dhe për momentin kemi marrë masa që dhe emergjencat civile sjellin çadrat, ushqimet, çdo gjë që familja të evakuohet. Pjesë e mirë e banesave nuk kanë probleme strukturore, gjë e cila ne kemi parë, kemi konstatuar dhe nuk ka rrezikshmëri për të ndonjur brenda. Të tjerët, të cilët ne kemi konstatuar në godina të reja, atyre ju kemi sjell çadra. Por, ka dhe nga ata që ankohen se komisionerët i kanë shpërfillur. Komisioni s'ka ardhi pra. Unë shënova emrin dia që na thonë shkoni pranë bashkisë, shënova emrin, nuk e ke emrin, thot. Nuk e ke emrin. E peti që janë arova të çunin, no? Se ke emrin risk, më thot. Infrastruktura e vendit është funksionale dhe sigurt, ndërkohë që të gjitha institucionet janë në këmbë, deklaroi zëvendës kryeministri Erion Braçe. Ai tha se ndonë se kryeministri nuk ndodhet fizikisht në Shqipëri, vazhdon të jetë në krye të punëve. Zëvendës kryeministri Braçe siguroi se 48 orë pas goditjes më të fortë të tërmetit, e gjithë infrastruktura në vend, nga rrugët, energjia, uji, shkollat dhe spitalet, ishte funksionale dhe e sigurt. E gjithë infrastruktura e rendit dhe sigurisë publike, e sigurisë kombëtare, pra përfshirë ushtrinë dhe policinë e shtetit, është ngatishmëri numër 1, jo vetëm për përmballuar detyrat e përditshme që kanë të bëjnë me sigurinë kombëtare dhe me sigurinë publike, sigurinë e jetës të çdo qytetari, po edhe detyra tjera që kanë të bëjnë drejt për drejt me pasojat e ngjarjes sismike. Sipas Braçes, të gjitha strukturat shtetërore si në nivel qendror ashtu edhe lokal ishin të aktivizuara dhe me kapacitet të plot. Shteti në nivel qendror dhe në nivel vendor është funksional dhe po shërben me të gjithë fuqinë e tij, në bashkëpunim me qytetar, sipërmarrës, vullnetar, të angazhuar dhe përgjegjës për këtë situatë. Numri 2 qeverisë u përgjigj dhe atyre që akuzuan kryeministrin Rama se me udhëtimin drejt Amerikës për samitin e OKB-s, po braktiste vendin në një moment të vështirë. Kryeministri është në krye të qeverisë e të punëve. Madje shumë më tepër në punë e në krye të punëve se çdo seligji apo palaço politik që e nis ditën në paçeri e vijon me menaxhimin e interesave të kompanive korruptive të tij e pastaj në një restorant peshku dhe mbyll ditën në pijetore. Nga ana tjetër, ministri i infrastrukturës pohoi se për të përshpejtuar verifikimin dhe vlerësimin e dëmeve, është kërkuar dhe ndihma e sektorit privat. Jemi drejtuar të gjitha kompanive, të cilat kanë kapacitete ndërtuese, pra kanë inxhinier ndërtimi, dhe i kemi kërkuar që të na mbështesin me stafet e tyre për të shtuar grupet të cilat sot operojnë në terren dhe janë grupet që po bëjnë aktet e verifikimit dhe më pas aktet e vlerësimit. Grupet e punës që po kryejnë verifikimet janë shpërndarë në Durrës, Tiranë, Elbasan dhe Vorë. Zbardhet dhe skema e propozuar nga qeveria për sigurimin e detyruar të shtëpive. Një kompani ndërtimi sapo merr lejen e ndërtimit duhet të sigurojë edhe policën e sigurimit për një periudhë 10 vjeçare.
Sigurimi i banesave në Shqipëri do të bëhet i detyrueshëm me ligj. Lajmi është bërë ditur një ditë më parë nga kryeministri Edi Rama në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Nuk është e mundur që kur ndodh edhe përmbytja, edhe fatkeqësitë natyrore të tjera, të jetë vetëm buxheti i shtetit. Ndërtimi i çdo godine duhet të jetë i lidhur me sigurimin. Dhe duhet të jetë kompania e sigurimit që jep viston dhe që mban përgjegjësinë për shkeljet në ndërtim. Por si do të funksionojë skema propozuar nga qeveria, ajo nuk kupton një trekëndësh ku palë shteti, ndërtuesi dhe kompanitë e sigurimeve. Skema parashikon që një kompani ndërtimi, sapo merr një lejë ndërtimi, duhet të sigurojë edhe policën e sigurimit për një periudhë 10 vjeçare, kohë e konsideruar e mjaftueshme si garanci për cilësinë e ndërtimit. Pas kësaj periudhe, u takon qytetarëve për të vendosur vullnetarisht nëse duhet ta bëjnë më pas sigurimin e banesës së tyre apo jo. Në momentin që u flasim, janë të siguruar rreth 35.000 objekte, pra apartamente, që është shumë pak në krahasim me potencialin, pra që mund të siguroheshin, që është rreth 2% i potencialit të mundshëm. Aktualisht me ligj është i detyrueshëm vetëm sigurimi i automjeteve dhe mbi 65% e tregut të sigurimeve në vendin tonë është i orientuar pikërisht nga ky produkt. Por për kompanitë e ndërtimit, skema e propozuar nga qeveria për sigurimin e ndërtesave është e gabuar. Sipas tyre, ajo duhet të përfshijë edhe klientët, por do të duhet të përfundojë duke rritur kostot për banesa. Ata kërkojnë një paketë ligjore që do të forcojë standardet e ndërtimit, por sipas tyre, palë duhet të jenë edhe qytetarët, pasi ata realizojnë edhe 50% të transaksioneve në shitblerjen e apartamenteve. Dhe ndërtuesi. Natyrisht të tërë duhet kenë policat e sigurimit. Por në fund duhet jetë dhe qytetari. Ai trekëndshi që ju paraqitet duhet të jetë katërkëndësh. Sepse transaksionet midis ndërtuesve dhe klientëve janë në masën 30-40, maksimumi 50%. 50% e transaksioneve. Ndërkohë tërmetet i kanë lënë vendin shiut, stuhier edhe shiu përfshin vendin duke shkaktuar përmbytje në disa zona. Në Tiranë u i vërshoi në rrugë duke krijuar kaos në qarkullimin e automjeteve. Disa rrugë u bllokuan, ndërsa probleme ka pasur edhe në Kamës, ku disa shtëpi rrezikohen nga rezervuari i zonës. Rreshtet janë shoqëruar edhe me vetëtima për gjatë gjithë kohës. Probleme janë raportuar edhe në Durrës, ku banorët e vendosur jashtë nëpër çadra për shkak të dëmtimit të shtëpive nga tërmeti janë detyruar të zhvendosen në kampet e pushimit. Ndërkohë situatë shqetësuese ka pasur edhe në Krujë, ku raportohet për përmbytje të kateve të para të disa pallateve. Dhe rreshjet e shiut vijuan deri në orët e para të mëngjesit. Situata më pas u qetësua, por kudo shihen gjurmët e lumit të lanës që vërshoi duke dalë nga shtrati gjatë stuhive. A2-sjenën ka bërë një vëzhgim në rrugët e Tiranës, ku punojësit e bashkisë po heqin mbeturinat e nxjerra nga shtrati i lumit. Ndërkohë në 3 shkolla nuk mund të zhvillohet mësim, pasi uji ka zënë katet e para të tyre. Por nëse rreshjet rikthehen dhe ne rrezikojmë dëme më të mëdha, e thotë në parashikimin e këtij mëngjesi Tanja Porja. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues të A2-sjenën. Në fakt ka kaluar periudha më e keqe pasi që mbrëm kemi patur një intensifikim të rreshjeve, ashtu sikurse ne kemi thënë dhe mëngjesin e dieshëm, ka patur intensifikim të rreshjeve kryesisht në veri perëndim dhe një pjesë të madhe të Shqipërisë qendrore, ku rreshjet nga ora 5 dje pas dite deri në mesnatë kanë shënuar sasi të rreshjeve, aq sa duhet të binte gjatë gjithë muajit shtator, pra rreth nga 70 në 90 mm që janë normat e muajit shtator për këtë
zonë të territorit shqiptar janë shënuar në vetëm nga ora 5 deri në mesnatë. Pas mesnatës sërish ka patur 2-3 episode ku janë fuqizuar sërish tërreshjet dhe konkretisht në pjesën më të madhe të Shqipërisë qendrore, duke cituar në fakt qytete si Lezhë, Kruja, Tirana, Durrësi, një pjesë e Mirditës dhe e Matit dhe më pak Elbasanin kanë shënuar mbi 100 mm, sasi këto që janë të paktën 30 mm mbi sasi normale që duhet të bjerë gjatë gjithë muajit. Megjithatë, deri në rreth orës 4 të mëngjesit kanë vijuar rreshjet me shkëputje her pas here. Presim një përmirësim, ka patur përmirësim në mëngjes, presim një përmirësim të mëtejshëm të situatës, kjo kryesisht në Bregdet dhe në zonën e Ulët dhe gradualisht vetëm në orët e pasdites kemi përmirësim të kushteve të motit edhe në zonat lindore dhe në skajin verior, duke bërë që moti kthjellët të rikthehet në territorin shqiptar. Dita e nesërme mbetet e kthjellët, po ashtu dita e njëjtë risjell një sistem shumë të dobësuar të vranësierave dhe rreshjeve kryesisht në veri dhe shumë pak në qendër, pra nuk ka rrezik për zonat qendrore ku ka patur epiqendrën dhe stuhia e mbrëmshme, ndërkohë më pas të enjtës, pra nga e premtja dhe në vijim deri në fund të muajit, parashikoj që moti të jetë kryesisht i kthjellët, nuk do të mungojnë vranësiera dhe ndonjë shi izoluar, por sasi të pakta, dhe kjo është situata deri në fund të muajit, Alba. Tanja Porja, ne të falenderojmë edhe për parashikimin e këtij mëngjesi në ekranin ton. Ndërkohë, ne të nderuar shikues, do të mbetemi tek tema e ndryshimeve klimaterike në glob. Aktivistja suedeze për klimën Greta Thunberg kritikoi ashpër liderët botëror në samitin e Kombeve të Bashkuara. Më keni vjedhur ëndrat dhe fëmirin ishte thirrja e saj në lot, teksa u drejtua udhëheqësve të globit. Vetëm 16 vjeç, por tronditi të gjithë liderët botëror. Aktivistja e njohur për klimën Greta Thunberg hapi punimet në Asamblenë e Përgjithshme të 75 të Organizatës së Kombeve të Bashkuara në New York me kritika të forta për të pranishmit përballë liderëve më të rëndësishëm të globit. Ajo tha se ata kanë dështuar në përpjekjet për të luftuar ndryshimet klimatike. Unë nuk duhet të isha këtu, por në shkollë, në pjesën tjetër të oqeanit. Sërish ju vini tek ne të rinj dhe kërkoni shpresë. E si guxoni, ju më keni grabitur ëndrat dhe fëmirin time me fjalë boshe dhe prapë se prapë jam nga më fatlumet. Njerëzit po vuajnë, po vdesin, i gjithë ekosistemi po shëmbet. Rreth 60 lider nga i gjithë bota marrin pjesë në takimin një ditor të organizuar nga sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres. Gjatë këtij eventi ai mbajti dhe një fjalim për klimën që ngjasonte me një autokritik. Natyra është e inatosur, mashtrojmë veten nëse mendojmë se mashtrojmë natyrën, pasi natyra gjithmonë godet mbrapsht. Në të gjithë botën ajo po godet furishëm. Ndërkohë, në selinë e Kombeve të Bashkuara mbërriti dhe presidenti amerikan Donald Trump. Momenti i hyrjes kreut të shtëpisë së bardhë i përkoi me atë të aktivistës suedeze Thunberg, e cila e vështroi atë nga larg. Nuk është Marsi, por Indonezia. Qielli mbi rajonin e Xhambit u bë i kuq gjatë fundjavës si pasojë e përhapjes së zjarreve në pyje, të cilat janë ngritur në shtresat e larta të atmosferës. Banorët nuk u shqetësuan vetëm nga ngjyra, por raportuan gjithashtu djegje të fytit dhe syve. Ekspertët e cituar nga mediat lokale thanë se fenomeni, i quajtur shpërndarja e dritës, ishte shkaktuar nga lëvizja e perdës së tymit larg zonave të nxehta dhe lidhej me disa lloje grimcash të pranishme tek tymi. I ngjashëm me stadiumet më moderne në kontinent, arena kombëtare është drejt përfundimit, ndërsa vetëm një natë më parë impjanti i ri ka testuar ndriçimin në ambientet e brendshme. Pamjet e publikuara nga Federata Shqiptare e Futbollit janë spektakolare, me teknologjinë e ndriçimit e cila i takon një cilësie të lartë sikurse shumë klube gjigande të futbollit. Efektet e ndriçimit në arenën kombëtare do të jenë në shërbim jo vetëm të ndeshjeve të futbollit, por edhe për shfaqje dhe evenimente të ndryshme artistike. Zonja dhe zotëri, kjo ishte gjithçka e përgatitur nga redaksia A2 CNN për ditarin e këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj që qëndruat me ne, bashkë ndajemi këtu dhe ritakohemi në orën 13. Deri atëherë qëndroni me ne.